intelektuale për krijimin e një imazhi të bukur të gruas dhe vajzës shqiptare në përgjithësi dhe në veçanti për ruajtjen e identitetit kombëtar në këto vite të demokracisë së brisht që po jetojmë. Femra bashkohore shqiptare përmes një vizioni të re kulturore shpirtëror. Ishte aktivitet i pari shoqatës kulturore imazhi vetvetes. Shoqata shkriuar pak kohë më parë nga një grup grash intelektuale të profesioneve të ndryshme, me dëshirën e mirë për të bërë diçka të vlefshme në kohët tona, në drejtim të kujdesit shpirtëror për gruan dhe vajzën shqiptare, veçanërisht në momentet që po kalon vendi. Ky është dhe misioni që shoqata i ka vënë vetvetes si qëllim, shprehet kryetarja Flutur Abida. Do të kemi thjesht një shoqatë qetësuese, të gjendjes shpirtërore të trazuar. Sepse nëna është ajo që qetëson shpirtat e fëmijëve dhe të bijve. Shoqata sipas zonjës Beda synon të nxit në raste grave kontributin në dobi të nivelit të përparuar të shoqërisë demokratike jashtë paragjykimeve partiake, pasi dihet roli i saj si nënë në ripërtëritjen e jetës, në edukimin e fëmijëve për të thënë jo fenomeneve negative, si drogës, prostitucionit, dembelizmit e të tjera. Shoqata sipas saj do të shndrojë të një mjet rëndësishëm të pasqyrimit të Shqipërisë në botë, e veçanërisht të vlerave të veçanta shpirtërore të grave shqiptare nga historia e deri në ditët tona. Një pikë synimi veçantë do të jetë edhe bashkëpunimi me gratë në diasporë, në Evropë e deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanada, Australi e të tjera. Si nisëm të parë, shoqata e imazhi vetvetes do të ketë krijimin e videotekës së parë në Shqipëri, si një hapësirë të re kulturore, informative, argëtuese për gratë të rinjtë dhe të reja të kryeqytetit.